الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلمن دريمي زل دريمي تكون فتم الله ذو الجلال. اليوم ست بوترام بوشتت مبايتسيت وبرفيرسيت كاروسيت إتدريتس غايفا برسيتا. صلوات السلامة برسيمتا. نفتيت ما نشتوري جوبشين ببروفيت محمد عليه الصلاة والسلام. Paqja dhe mëshira Allahu dhe Gjelal qoftë mbi të familjet e ti, shokët e ti dhe mbi të gjithë ju të cilët gjendeni një prezent në këtë tubim madhështor. I nderuar mufti i muftinisë së Strugës, i nderuar kryetari komunës, të nderuar të pranishëm vëllezër dhe motra, imam Muteveli dhe qytetarë të Tërërës sonë Strugane, të besimit islam, jemi të buar sot këtu të protestojmë në mënyrë të qetë, të civilizuar dhe dinjitoze islame. Protestojmë ashpër ndaj disa pamjeve dhe skenave ofenduse, ndaj Kur'anit, dhe shtatin dhe tanë. Ju përshëndet të gjithë, me përshëndetin islame, salamu alaikum, dhe rahmetullahi, paqja, mëshira, begatia dhe rahmeti Allahu dhe gjelal, qokshit mbi ju. Pas gjatur, ta shkëtoj, muftiun e muftinisë të Strugës, që të merë fjallën doktor, profesor Ferhat Polisin. Allah! Allah! Nderuar të pranishëm, i nderuar populli i paqes, i tolerancës, i mirëkuptimit, populli i besimit islam, ju përshëndes përzemërsisht në emër të muftinisë të Strugës, ju përshëndes po ashtu edhe në emër të kryetarit të bashkisë fetare islame, Haxhi Sulejman Efendi Rexhepi.
për këtë dinjitetet të regutë sot, për mënyrën kaqë paqësore organizative, të ndëruar të pranishëm. Jemi selqisht të prekur në shpirtrat dhe zemrat tona, për shkak se nuk ka ndosë që populli shqiptar dhe musliman nuk ka prek, nuk ka provoku dhe asë nuk i ka shku ndërmen që të lullë me ndjenjat e ndë një populli ose konfesioni tjetër.